Si shnjoftojnë nga Ministri e Financave, Agjencia Fitch konfirmoi renditjen kreditueset të Maqedonisë me gjasa serioze. Në konfirmimin e renditjes ka ndikuar historiku i politikës makroekonomike dhe financiare koherente, që mbështet në kursin devizor fiksa fagjat. Gjasa pozitive reflekton stabilizimin e rrethimit politik që ka rezultuar me përparim thelpsor drejt antarësimit në Bashkimin Evropian dhe besimi i rritur ekonomik, thonë nga Ministri e Financave. Në raport, Fitch vlerëson përparimin e madh në zgjidhjen e problemit të emrit me Greqinë, përkatësisht miratimin e ndryshimeve kushtetuese në Maqedoni dhe miratimin e pritur të marrëveshjes nga ana e Greqisë. Sipas Fitch, kjo do ta shtrijë rrugën e Maqedonisë drejt antarësimit në NATO dhe do ta mbështesë fillimin e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian. Fitch konstaton se stabiliteti i përmirësuar politik ka ndikuar në ripërtritjen e aktivitetit ekonomik dhe se rritja e BPV-s u përshpejtua për 2.3% në vitin 2018, në 3.2% në vitin 2019 dhe në 3.6% në vitin 2020. Sipas Fitch, deficiti është zvogluar prej 2.7% të BPV-s në vitin 2017, në 1.8% në vitin 2018, si rezultati të ardhurave më të larta tatimore, për shkak të përforcimit të ekonomisë dhe pagesës së përmirësuar të ardhurave, si dhe në dështimet të ardhurat e kapitalit për shkak të rivlerësimit të projekteve dhe zgjatjen e procesit të furnizimeve. Fitch shpreh që përmirësimi i shpenzimeve kapitale do të rezultojë me deficit prej 2.7% të BPV-s në vitin 2019, ndërsa rritja më e lartë e reformat fiskale do ta zvoglojnë deficitin në 2.5% të BPV-s në vitin 2020. Potencohet se zbatojnë përmirësime në menaxhimin me financat publike përmes programit të miratuar me Bashkimin Evropian. Shënohet se borgji shtetëror prej 20.8% të BPV-s në fund të vitit të 2018, sipas vlerësimeve zyrtare, është nën mesatare në grupit të vendeve tjera të ngjashme prej 47%, derisa borgji i garantuar arrin 8% të BPV-s. Fitch vlerëson se rreziqet për stabilitetin politik ndehen të larta nga grupi i vendeve tjera të ngjashme si rezultati krizës politike mes viteve 2014-2017 dhe shpreson se mbi përmirësimin e renditjes mund të ndikojë përmirësimi i standardeve të qeverisjes dhe zvoglimi i më tutjeshëm i rrezikut politik, si dhe zbatimi i konsolidimit afatmesëm fiskal në përputhje me stabilizimin e pjesëmarrjes së borxhit publik në BPV. Ndaj keqësimit të rënditjes kredituese, sërish mund të ndikojnë lëvizja politike negative, të cilat mund të ndikojnë mbi standardet e qeverisjes dhe ekonomisë, mos disiplina fiskale ose obligimet potenciale, si dhe zgjerimi i deficitit të llogarisë rrjetëse.